Katër tregimi të Leonardo Shashës me titullin Gjagjëllarët e Sicilis na vjen në një libër thriller politik. Ky libër na ka ardhur në Shqip nga Ornella Islami. Ornella, mirëserdhe në vitrinën e librit. Mirëserdhe gjitha Monika. Çdo ndodhi këtu ka momentunin e vetë historik. Çfarë reflekton ato? Është një libër shumë interesant, janë katër tregime të Leonardo Shashës. Përkatësisht tezja e Amerikës, vdekja e Stalinit, 1848-a, dhe Antimoni. Në fakt janë për filli që i bashkon të katërta këto tregime, ja është Sicilia kryesisht e viteve 30-40, por është edhe Sicilia 1848-s, është një ngjarje historike e rëndësishme për Sicilin aso kohë, sepse shënon edhe mbritjen e Garibaldit në Itali. Shasha, nuk është një shkrimtar i lehtë, është një shkrimtar i thellë. Sa e vështirë ishte të përktheje këto tregime të Shashës? Shasha shuhet për mendimin e tij të thellë. Në varësi të personazheve dhe historive që ai rrëfen, sigurisht ky mendim vjen hera herës elegant, hera herës i drejtpërdrejt, por edhe ndonjëherë edhe naiv. Për shembull, nëse bazohemi tek tregimi i parë, i cili është teza e Amerikës, gjithë ngjarja vjen nëpërmjet syve të një fëmie të vogël, i cili sigurisht flet me atë naivitetin që karakterizon fëmijën e vogël, por ndoshta ndonjëherë fëmijët edhe pikërisht me këtë naivitetin e tyre i thonë edhe gjërat edhe më troç. Dhe në fakt, nëse lexuesi fokusohet, do të shikojë që në fakt ka shumë gjëra të përbashkëta edhe me Shqipërinë, pavarësisht se ngjarjet në këtë rast zhvillohen në periudhën e zbarkimit të aleatëve në Sicili. Çfarë ka dashur të na tregojë Shasha nëpërmjet këtyre rrëfimeve? Shasha nëpërmjet këtyre rrëfimeve në fakt do që të tregoj që mitet duhet zbresin nga piedestalet edhe të gjykohen për ata që janë. Dhe në fakt ai pikërisht këtë bën, rrëzon mitet. Është për shkak edhe rasti i vdekjes së Stalinit. Kemi një komunist të përbetuar i cili donte të mbronte Stalinin dhe gjithë zgjedhjet që ai bënte, duke nisur që nga pakti që pati me Hitlerin, mundohej të jepte një shpjegim. Derisa pastaj me kalimin e kohës shikon që në fakt gjërat nuk janë ashtu siç duken apo ashtu sikurse propagandohen. Faleminderit Ornella. Faleminderit Monika. Në librin me titullin Che Ditari, Ernesto Guevara përshkruan ditët më dramatike të jetës, takimin sekret i tij me Mehmet Shehun në Tiranë dhe bisedimet me delegacionin shqiptar në Kubë. Nëpërmjet këtij ditari, lexuesi do të njohë paret e këtij heroi sa të dashur, aq dhe të shqetësuar për shokët dhe popullin. Por dhe i gatshëm për të sakrifikuar në emër të idealit të lirisë. I shkruar në llogoret e luftës, ky ditar është kthyer sot në një relikë me vlerë të madhe që frymëzon dhe rrit besimin te çdo njeri, se lufta është e vështirë, por dhe e domosdoshme për çlirimin e së keqes. Gjithçka që ruajt nga këto shënime shërbeu më vonë për të ndërtuar historinë e lavdishme të guerillas, të pasura me brendi revolucionare dhe njerëzore. Revista Time konsideron Guevara si një prej ikonave të shekullit të 20. Dhe një prej njerëzve më të dashur të rinisë dhe popullit. Një simbol i madh shpresë e vendosmërie për të arritur përparimin përmes luftës vendosur e të drejtë, ai u vu në krye të guerilëve në një nga vendet më të varfra, por me tradita revolucionare si Bolivia.